Informacioni i faturës tani vjen vetëm online. One mundëson këtë shërbim nëpërmjet aplikacionit My One ose e-bill. My One të mundëson informacionin e shërbimit të plotë për faturën tënde. Shkarko My One. Kliko tek menu dhe zgjidh fatura. Shkarko faturën që dëshiron dhe merr informacion të detajuar. Nëse dëshiron, paguaj faturën nga My One me çdo kartë bankare dhe përfito deri në 11 GB dhuratë. Zgjidh paguaj tani. Kliko paguaj me kartë bankare. Plotëso të dhënat e kërkuara. Kliko përfundo. Mënyra tjetër për të gjeneruar informacion për faturën tënde është shërbimi e-bill. Regjistrohu në shërbimin e-bill në website-in one.al me një adresë emaili. Dërgo të dhënat e tua. Pasi kërkesa të aprovohet, kredencialet vijnë në email. Hyr në e-bill dhe gjenero raporte të detajuara mbi faturat e tua. Shiko balancën, pasqyrën e plotë të thirrjeve, historikun e veprimeve. Zgjidh mënyrën më të lehtë, sepse online është më mirë. One, çdo ditë më mirë.